Vjet kemi më shumë raste të cilat janë të gjykatës, sepse janë raste të cilat kanë shkuar në gjykatë dhe kthehen në rishqyrtim dhe rivendosje apo edhe ndryshe. Dhe procesi i aplikimit ka vazhduar me rrjedhën e njëjtë, nëse e shohim trendin e aplikimeve, është gati se i njëjtë me vite tjera, do të thotë është mirë që bësh vazhdimi i akatit të aplikimit edhe për 2 vite, sepse konsideroj që është dëshmuar që ka pas nevojë. Në komision në total, prej momentit kur kemi fillu me i pranu aplikimet e deri më sot, i kemi 2033 raste, të prej cilave të aprovuara janë 1650, ndërsa të refuzuara janë 316, në pritje për intervjis janë po ashtu 20 raste, dhe prej këtyne 20 rasteve një pjesë janë jashtë vendit, një pjesë janë që kërkojnë ku ju vazhdua, po një dhonë mundësia për marë më bon, dhe të trajtuara total janë 2033 raste të vitit deri më tash. Ata kanë pas ankese për sjellje juve, doktorin. Ta më shumë kam pas ankesa të sjellje. Do më thonë, gruja që shtu ka thonë, une kur kam inë mrenda, ata mi ka thonë, heke këmishëm për me pa shenje pas 20 vite, pas sa vite. Do më thonë, këtu na kemi pas ma shumë problem. E dhe tash nuk e di a keni folë me zveti, a keni gjetë, na i mundësi. Edhe nëse nuk ka shenje, se kërë. Jo, na që shtu kemi dëgju prej viktimave. Jo, une kur nuk i kontrolej shajat. Gabimin matë madhe, ki thonë, jo, kur asë një herë une nuk i kontrolloj shetë, më thonë, gabimi keni informatë. A jeni të gatshëm gjithmonë edhe për vasfien edhe për të tjerat, sepse deri sa potenciali është po pretendojmë edhe po supozojmë që dojmë me qenë gjithmonë gati, pse është bënjë lëshimi tjilë? Dy telefonata në një periudh kohore 4 muje gjysë ose 5 pa përgjigje për një person si që është aja, për një person që njëse njërë nane ka bo punën komisioni, anën tjetër e ka bo vasfia dhe shoqet e tjera, për sensibilizim këtë fushë, konsiderojmë që nuk ka qenë lajmi mirë.